Atëherë, Rrushe, mirë se erdhe bashkë edhe me vajzën Kukës, ke ardhur me avionin e parë që zbriti në aeroportin e Kukësit. Mund të themi që jeni dy pasagerët e para që vini mbi me këtë aeroplan. Faleminderit edhe që pranuat të bëni një intervistë për Report TV, por thellimisht unë dua të di nga ana juaj që sa vite jeni në emigrim. Në 4 vite gjysë që ndodhem në Britaninë e Madhe, në Londër, dhe tani nga që u paisa me letra, dhe falë aeroportit Kukësit, erdha që normal malli për vendlindjen është diskutohet që çdo emigrant ma beson, është shumë i madh, dhe ishte një ëndër që e pa besueshme, që do të ishte avioni Londër-Kukës. A mund të thoni se si e morët dhe si organizua kjo ardhja juaj bashkë me vajzën nga Londra në Kukës? Po, unë nuk e, nga që kam pak edhe mze makina dhe nuk desha me udhëtu, nga që morë, u paisa me letra, kisha qef normal malë për vend lindjen, dhe vjetë të shikoja të shmalësha pak me vendin tim, dhe nga që nga makina nuk mund ta me ardhë, por duke parë një YouTube në telefon, dhe lajmet të thanë që do hapet aeroporti Kukësit, Londër, Kukës, nga gjithë bota, e thash prap gënjeshtër. Se keni besuar? Jo, në asnjë mënyrë, nuk e besova, thash është një gënjeshtër prapë dhe nuk i besova. Por kur dola me vajzën në park dhe tek shqiptarë, tha jemi duke ikë për Kukës. Thash pse për Kukës? Tha po pse nuk e ke pasur ti në lajm e thanë në YouTube sa që do hapet aeroporti Kukësit? Thash po është gënjeshtër. Tha kush tha që është gënjeshtër? Thash po nuk është e besueshme. Jo, tha ne tha do ikim. Tha do vish edhe ti? Thash po patjetër që vi, thash po nëse e vërtet, pse jo? Ja? Edhe organizova me shoqet edhe në aeroport, ma dje kur mbrita në si nana, gjithë nana që vonohen me fmin duke për gati, unë kisha frikë se isha me vonesë dhe kur shkoj në aeroport thom Kukës, Londër Kukës, dhe më thanë, je shumë tu letër, shumë vonë. Dhe unë thash, ua, miki avioni dhe u mërzita shumë që është shumë vonë, për thash, ok, thash, por vajza, fal vajzës, që vrapoj mas një, ishte radha shumë e gjatë në duke u kontroluar, dhe unë po të prisi atë radhën 2-300 vetë, unë nuk do të kisha ardhë, por vajza vrapoj pas një arushi lodër, dhe unë vrapova pas vajzës. Dhe tani, ku mora vajzën, unë direkt u futa në, e theva regulorën, kështu që u futa në kontrol, dhe u thash, që po mi ka avioni. Ok, thash, ka problem, tha, edhe i me fit vogël, dhe kur shoh, prapë thash, u kontrolova, dolë, mora vajzën dhe po pjesë ku është për Shqipëri, ku më thirën disa emigrantë shqiptarë, hajde këto, këto, ashtë për Kukës, a je për Kukës, po për Kukës, ashtë e vërtet për Kukës, po, okej, okay, dhe e shikuam nga gjamat që Albania, Arlajnë, dhe hypëm në avion, dhe thash, ashtë e vërtet që për Kukës, apo për Tirana, o Tiranë Prishtinë, prapë nuk e besoja. Tha një është për Kukës, ok, ta shohim, gjithë emigrantë folin me njëni tjetrin, është diçka rren, apo ku do zbresin, në Prishtinë, apo në Tiranë. Pra, këto ishin bisedat që bodi ju gjatë udhëtimit nga po, Londra për po, në Rinas dhe në Kukës? Nga Londra, në aeroportin që u futëm Londër në avion, ne emigrantët njërë me tjetrin, thoshim, a për Prishtinë, a për Tiranë? Dhe jo më thëshmë për Kukës, ta shohim. Dhe udhëtimi na shkoi shumë mirë, na servirën ushqim, çdo gjë ishte në rregull. Dhe erdhëm në Tiranë, për nevojat e veta avioni, edhe kryeministri Rama u fut në avion. Dhe ne po presim që a do zbresim apo jo. Tha jo, tha tani thashtë udhëtimi për Kukës, edhi Rama. Thash, është total, edhe po ishte shumë i afërt me, unë hera parë që shikoja kryeministrin edi Rama shumë afër, dhe ishte shumë i afërt, i pitë të gjithë pasagjert, a u thuat mirë, a si shkoj udhëtimi, a jeni të kënaqur për Kukës. Thash, po çe ka e vërtet, kur unë nisëm tha udhëtim të marr për Kukës. Zoti kryeminist, është diçka e vërtet apo gënjeshtë? Tha gënjeshtë me zbritën Kukës. Oh, dhe unë prapë nuk besoja mos është duke i ka avioni për Prishtinë, mund ndalu, por kur erdha në vendlindjen time dhe pash që ishte vendlindja ime dhe zbritja e avionit në vendlindjen time, ishte diçka shumë emocionuese e pabesueshme. Shumë faleminderit nga Zoti Kryeministër për që ja ka bërë këtë dhuratë Kosovës, Shqipërisë, gjithë veriut, Kukësit,
që na ka hapë aeroportin, sepse është diçka shumë e mirë për emigrantët e për gjithë ne. Ardhja juaj, marrët në një telefonat nga ana e qeverisa, apo si keni marrë telefonatën, si i njoftuar që juve duhet vini me këtë aeroplan nga Londra në Kukës, më thatë që këtë pasur një thirrje nga aeroporti? Po, pata një thirrje nga aeroporti, se ma sugjeruan shoqet e mi njatë jenë Angli, tha do të, ta kemi dhanë edhe numërin tanë që do të thirrje. Dhe unë nuk e besoja se erdi dita e premte dhe nuk mora telefonat. Kur ditën e premte, marrë një telefonat, thotë, jeni avion i parë Londër Kukës. Okej. Okay, po, tha je përzgjedhur me gjithë vajzën tënde. Okej, okay, shumë faleminderit. Dhe ishte diçka shumë madhështore, emocionuese në atë parë, sepse unë aty kam pas edhe shtëpinë time përpara dhe e liruam shtëpinë për të bërë aeroporti Kukësit. Pra keni pas ndërtesën e shtëpisë tek fusha e aeroportit. Kam pas shtëpinë, atje kemi jetuar mu në pistën e aeroportit, ka qenë shtëpia ime. Ka pas edhe 2-3 shtëpi tjera në atë kohë dhe ne liruam shtëpinë për të bërë aeroportin, që nuk u bën deri tani. Tani fal kryeministrit ton, Redi Rama, e falenderoj shumë. Edhe në emër tim, edhe në emër gjithë emigrantëve. Patë ndonjë batutë tjetër përveç saj që as gënjeshtër, as gënjeshtër me Ramën, diçka më interesante. Me Ramën ne i thatëm që do ikim për tani për Prishtinë, është destinacioni, tha për Kukës. Tha po ta shojmë, mos po zbresim, zbresim në shtan Kukës. U me vajzën time shumë u gëzua dhe tha që kjo do të ishte e para që do zbres në aeroportin e Kukësit. Dhe i tha, nuk, kur zbritëm, vajza ime ishte ajo e para dhe unë kur nuk do ta kisha besuar që unë do t'jem atje me shtëpi para disa viteve që e kam liruar vendin tim për aeroportin e Kukësit dhe do t'jem e para vajza ime që do t'hape atë aeroport. Dhe ju, gjithë veriut, Kosovës, Maqedonisë, zona veriut e gëzuar aeroportin e Kukësit. Na përshkoni pak emocionet, momentin që ju bashkë me kryeministrin, bashkë me vajzën, zbritet shkallat e avionit parë, aty ku në shtëpin, ku në bitokën, ku shtëpin të uaj... Bioborin tim, po. Ishte pista e avionit, mund bioborin tim, sepse aty kam jetuar gati 10 vjet në atë shtëpi, dhe isha shumë emocionuar, është diçka, a jam në ëndër me të vërtetë apo është diçka realitet, dhe falë kryeministrit tonë që ishte realitet çdo gjë dhe falenderoj shumë në emër timin dhe të emigrantëve. Emocionet ishin të mbllatura, do të thonë pa përshkrueshme. Pa përshkrueshme ishin shumë. Keni ardhur për pushime apo edhe për votime? Po, nga që jemi këtu, edhe u çmallëm me vendin ton, edhe pse mos votojmë, pse janë. Desha, sa ishi brenda në aeroport, sa veta? 180 vjet ishte avioni i mbushur plot me shqiptar, zona e Kukësit, veriu, ishte plot avioni me pasagjer. Londër Kukës. Vajza juaj dhe ju do të mbeteni tash në kujtesën, memorien e gjithë shqiptarve si pasagjerët e parë, si dhe ndyshët e parë të avionit. Një mesazh, një diçka për të fundit? Kjo vetë për është falë Zotit Kryeministër Edi Rama dhe nuk kam që tjetër veç të juroj gëzuar mandatin e tretë Edi Ramës. Kur do të themi? Me këtë avion, është në datën 26, me këtë avion do ikim Kukës, Londër. Pra nga Kukësi do nisim? Po, pa tjetër nga Kukësi. Kukës, Londër është linja. Atëherë ultim bar edhe shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe juve. Faleminderit për intervistën.